Kancelaria e Gjermanisë Angela Merkel e ndoqi inaugurimin e Parlamentit të ri të vendit nga tribuna e vizitorëve, pak përpara se të bëhet kancelare në detyrë. Ndërsa 736 deputetët zgjodhën ekspertë në shëndetësisë të socialdemokratëve. Berbel Bas, si kryetare, Merkel e vëzhgoi procesin e mbajtur në sallën plenare si një mysafire që nuk është më pjesë e konservatorëve të CDU-s, tani më në opozitë. Kryetari Bundestakut vjen tradicionalisht nga grupi më i madh parlamentar, që në këtë rast janë socialdemokratët e qendrës së majt. Caktimi i Berbel Bas garanton që tre postet më të larta politike të Gjermanisë, bashkë me atë të kancelarit dhe presidentit federal, të mos mbahen nga burrat. Heute konstituiert sich der 20. Deutsche Bundestag. Sot po përurojmë mbledhjen e legjislaturës së 20 të Bundestagut. Un jam gruaja e tretë që e drejton atë që prej vitit 1949. Kjo është e mrekullueshme. Deri më tani përgjegjësia nuk është ndarë në mënyrë të drejtë tek shpatullat e gjithkujt. Si kryetare do të jetë detyra ime të punoj për këtë. Ndërkohë Olaf Scholz pritet të zëvendësojë Merkel në postin e kancelarit, sapo të formohet qeveria e re dal nga zgjedhjet federale të muajit të kaluar. Ndërsa Frank-Walter Steinmeier ka deklaruar se është i gatshëm për një mandat të dytë si president.